O, mirë më njësë jetë rujtë zoti. O, përshëndetje, përshëndetje, si jeni me shëndetë. Po, po, për teme në ditë, pa kanë një se në atë djegi fije. Pa tjetër, pëse të djegi një fije po, teme në ditës? Po, këllë dhe i këtë tre vetë. E, pa, i këtë pa kam qefun se më therë mu diku, se më therë në shpirtë, se jo për tjetër. Po, ke levdej këtë tre vetë, si doli aty e levdej, ke levdej, cilë shtetë e levdej, cilë shtetë e levdej. Ja ta që kanë përdonu Shqipina, po a kanë përdonu Marondi. E kanë vërë Marondi, kanë vërë këto... shtetë zonë Marondi. Cilët janë këto shtetë? Po Greku, po i tjetëri, po pëse se levdej Italinë. Se se ne vdej Gjermonin. Se se ne vdej ta tri tjera, të si ne vdej? Ne vdej Turkun. Po në ka pushtu 500 vjetë Marondi, e në ka bo me shku me fjetë në premole, në prekaqore, sot në thot ljush i të rushit. U jam ljush i vërmoshit, nuk jam ljush i të rushit, dikush. Dikush për shemëm. U jam ljush i të rushit, i vërmoshit mërë. Bukëm ka që ku dhe me jetu. U jam rritë 18 vjetë në Malihebe. U të rushit i kam doja. O Marondi. Kuptoj se këta kanë me poshtërsinë e lujën. E kanë me poshtërsinë e lujën. Këta kanë vetëm me bo sheshe pshesh. Po këta, ba me ken një shtetë, ose ba me ken një Europë. Po ka pa thonë atë gjërshvisht e i fjallë për Europën, se ba me peki ken një Europë, këta duhet me i vojë mërë. Këta duhet me i vojë se kanë bo popin shqiptarë, se ta e kanë bo popin shqiptarë, kipqi, raktarë. Zoti i shkëti popull. Zoti Zoti Lush. Këna të këtëm Shqipni, të për tjert me dëmëncu këtu, të blje shpijet këtu, të blje për të me dhe këtu, jo Marondi nuk bëhet kështu Marondi. Në këna vujtë bëhet 500 vjet kështu. Edhe të 70 vjet i ratë vujtë i shtu. Andi do të me bo një liri ju gazetar. Do të me kënë vëmen që një gazetar për këta punë. Zotri. Me i bu gjëks atë dhëtë. Të ludem. Me i bu gjëks atë dhëtë. A dhau kërë në vëjë për popin e vetë, jo për të hujtë. Më dëgjoni? Po. Do më dhe në duke të gjurë me ndimin të uaj. Po, një gërë shumë mirë. Po pra, duke të gjurë me ndimin të uaj, duke të gjurë me vëmëndit, dhe mua më lindin pyëti, ose te ke fundit për këtë punë jam e tjere tjere. Jo thoni, nuk do të kemi mardhënje nëse përkthej dhe mirë, nëse ju citoj dhe drejtë ose ju kuptova drejtë. Nuk do të kemi mardhënje me Turkun, se në ka pushtuar 500 vite e tjere tjere. Me këtë do të kemi mardhënje, me Grekun. Kryeministri dje, unë në gjova se këtë më studisha, tha Turqia, Greqia dhe Italia, që ju se përmëndë dhe Italia, dhe janë partnerë strategjik, se do s'do një farmëri kemi fqinjë. Edhe Turkun fqinjë e kemi, afer e kemi, në mes dhe tjere tjere. Që farë mardhënje duhet mbajmë, si duhet veprojmë me fqinjët, të kujtojmë mendat kohën që Turkun ka pushtuar, apo si do të veprojmë, si pas jush, unë ju pësë me që në gjova me ndinë të uaj. Në kërë nevoj, në gja, shëshmere në kërë nevoj për një atë dhe që punën, edhe jetë djesën poplit, edhe i ne punën poplit, se kanë fmi në ka të dëllim tokë, me ka të fmi, me pes, me dë fmi, edhe nuk kanë se vesënim, asë me blektorin, asë me fmi, asë me shkollën, asë me këkem. Për i këtë kam nevojën me randi, me punu e me gëzu. Pa tjetër, pa tjetër. Nuk ka e nevoj të të rdo. Dekord. Nuk suguru popli, a popli pa sugurum, të 33 vjetë andi së shkone të sugurut. Popli të dëmë të lëqen. Nga këna punu e nuk na me nësune. Mirë, faleminderit. Kja është të keqja e Shqipnisi e ka kap Shqipnin e ka glabru Shqipnin. Mirë, faleminderit. Dhe me shku. Faleminderit, përshëndetje për telefonatën që ju lutem të kemi mundësi të marrim mendime të tjera, të marrim sa më shumë mendime që është e mundur në studim nga ata që do të bëhen pjesë e programit dhe në një farë mënyrë të mos zgjatemi pa fund. Përshëndetje.